Informacione që kishin vendosën t'i prezentojnë para mediave, e ato që thanë zyrtarët e PDK-s për hapën lajmin gjithandej. Kjo pasi akuzat e tyre kishin të bënen me keqpërdorime shumë milioneshe e që aty përfshiheshin dy ministrat e qeverisë Kurti. Se kemi të bëjmë me një aferë të kundërleqme, që nga procedurat të ndjekur me rastin e nënshkrimit të këtij memorandumi e deri tek keqpërdorimi financiar i buxhetit të taksapaguesve tonë. Pra, të dy këta ministra e kanë bërë një gjë të tillë me paramendim dhe në bashkëveprim. Minutat kalonin, mirë po reagime nuk ishte nga kampjet e akuzuarve. Por pak pas orës 16, njëri nga ministrat apostrofuar në konferencë do të reagonte në rrjetet sociale. Krye diplomatja Donika Gërvalla kësaj reagoi këtyre informatave. Jo 1.1 milion euro, por as edhe 1.1 cent. Mirë po Dita Mërkur do të rezervoje edhe për një pretendim tjetër për aferë, kësaj radhe bëje fjalë për një tjetër ministër të qeverisë Kurti. Gazeta Nacionale publikoi një përgjim ku për një shumë prej 30.000 euro implikoi emri ministrit Libor Naliu. Duke parë se 3 nga 15 ministrat sa ka gjese ekzekutivi kosovar, dyshuashin për keqpërdorime, filluan edhe reagimet më në masë. Pas tyre filluan edhe lëvizjet nga institucionet e drejtësisë në vend. Fillimisht Prokuroria Speciale e Kosovës ka nisur hetimin mbi pretendimet e PDK-s. Prokuroria Speciale ka njoftuar se ka nisur hetimet lidhur me pretendimet për afera korruptive në institucionet e Republikës së Kosovës. Ndërsa hetimet ka nisur edhe nga Prokuroria e Shtetit sa i përket aferës ku dyshohet se është i përfshirë ministri Aliu. Ndaj të gjithë këtyre zhvillimeve, akoma nuk ka reaguar shefi tre ministrave, kryeministri kosovar Albin Kurti. Gjithashtu Kosova ka shënuar përparim në luftimin e krimit dhe të korrupsionit,